Prokuroria Lile Stefanova mëngjesin e sotëm u paraqit në gjykatën penale, për siç tha, vetëm ta kthej kartelën. Pasi doli, tentuam ta pyesim për zhvillimet e fundit në prokurinë publike speciale, si dhe për atë nëse është në rregull procedura që një prokuror të kontaktojë me një person të dyshuar, siç ka vepruar Katica Janeva me Orce Kamçevin, dhe në këtë mënyrë ta bindë të bëhet dëshmitar i mbrojtur në hetimet e tjera. Ne, ama, kao ekspert të prašujem, da li ta je procedura ta? Da li ta kak ju beduva të duje to? Nemojte me molim, ja ne sam ekspert za kriminal. Dobro, ne sam ja sam ekspert protiv kriminal. Obinite se, da li ta kak se ubeduva, može bio obinite da stane zaštite? Prašajte Katicu, to se ne izmijete. Prokuroria nga apeli nisi dhe gjykatës penale, ku duhet të mbaje seanca për rastin Titaniku, akt akuzën e të cilës e përfaqëson pikërisht ajo. Për shkak të mungesës së antarit të Këshillit Gjyqësor, Ognjen Stavrev, është anuluar seanca për rastin Titanik. Nga gjykata penale informua se Stavrev ka munguar për shkak të pushimit mjekësor. Pasi Gazeta Italiane La Verita publikoi audioincizimin, në të cilin pohon se dëgjohet edhe zëri Janevës, me reagim doli edhe vetë prokuroria speciale. Janeva në një deklarat me shkrim, pohonte se për pos me Kamçevin, ajo ka komunikuar dhe me të dyshuar në rastet të tjera, me qëllim që të përmisoj, si që thoshte, pozicionin e prokurorëve në hetime. Lile Stefanova ishte e para që dha dëshmi në prokurorin për ndjekje të krimit organizuar dhe korupcionit, si dëshmitare për rastin Reket. Tani për tani, në rastin e fjalë, të dyshuar janë vetëm Bojan Jovanovski, Boki 13, dhe Zoran Milevski, Kiqec. Të dy morën edhe 30 ditë para burgim shtesë në burgun e Shutkës.